New Design Furniture, lider i mobilimit tani edhe në Shkup me showroom të ri në një mega ambient dhe oferta të reja. Komoda e komodina, garnitura dhe magjumje kuzhina që karakterizohen me qëndrueshmëri, precizitet, luks, elegancë dhe përkushtim. Asistenca e konsulenca profesionale që garantojnë arredimin perfekt të shtëpisë tuaj. Ju presim në salonin më të ri në Big Box Mebel Center, rruga Kiro Gligorov, numër 13, Shkup. New Design Furniture, mobilje të përkryera.